Dhe është momenti për të prezantuar rubrikën e parë që çel gjithçka shipi në këtë takim të parë, siç e tham jemi drejt për drejt në networkun RTSH, e ndërkohë do të jemi me këngëtaren Hersi Matmuja e cila në këtë intervistë i rrëften të gjitha. Të gjitha? Pse, çfarë ka për të çuditur? Të gjitha. Kur them të gjitha, tani që të bëjmë një pak gjysor. Kur them të gjitha, është një rrëfim pa dureza, kështu që është për të ndjekur kjo intervistë dhe kjo unë do ta quaj rrëfim fakt të këngëtares Hersi Matmuja. E sigurt ishin të gjithë artistët me ne kështu, në puntatat e ardhshme në gjithçka shqip. Dhe ti dyshon, të shkojmë ne me mikrofonin ton dhe me kameran ton dhe ata të mos tregohen të çiltër, të hapur, të sinqer, siç janë zakonisht. Më kujtohet ajo batuta e famshme tyre që kur i pyet se cila është kënga juaj e preferuar nga repertori juaj, nuk e ndaj dot, i kam gjitha kështu si gishtat e dorës. Megjithatë, Hersi Matmuja është treguar e sinqer duke ne rrëfyer dhe ne tham për te zemrimeve sepse nuk flet vetëm për këngën që do të na përfaqësoj në Eurosong, por do të na tregoj shumë çka. Duke e njohur Hersin për së brëndshmi që shumë pak herë ka bërë për të mos thënë asnjëherë në për intervista televizive. Dhe është momenti ta ndjekim të gjithë bashkë këtë intervistën interesante. Çfarë ka thënë Hersi? Çfarë janë këto të gjitha? E shijojmë. Dhe është momenti për të prezantuar rubrikën e parë që çel takimin e parë të gjithçka shipit në networkun RTSH. Është personazhi më i njohur dhe më i dashur për publikun shqiptar, të paktën ka qenë në qendër të vëmendjes që nga dhjetori i 2013-s deri më tash. Do të na përfaqësoj në skenën europiane të muzikës. Ka qenë e përfolur dhe në qendër të vëmendjes jo vetëm për radio televizionin shqiptar, por për të gjithë shqiptarët sepse përfaqësimi do të jetë barkomtar. Ajo që ishte kryefjalë e radio televizionit shqiptar, e muzikës, e festivalit por në veçanti për muzikën shqiptare. Bëhet fjalë për këngëtare Hersi Matmuja. Është një periudhë me shumë angazhime, xhirimet e videoklipit, regjistrimi i këngës, udhëtimi në Rom, Tiranë, si po e përballon gjithë këtë angazhim dhe gjithë këtë ritëm? Është një rrugtim shumë i bukur që shoqërohet me eksperjenca unike, sepse jo çdo vit bëhet Hersi bën një klip për të prezantuar në Eurovision, ose jo çdo vit Hersi bën një këngë për të prezantuar në Eurovision. Kështu që në momentin që ne flasim për këtë gjë, unë kujtojmë që unë do të këndoj në skenën e madhe të Eurovisionit. Meqense ke kaq shumë punë për të bërë paralelisht, a ka shkuar mendja e Hersit deri tek finalja, deri tek momenti ku do të ngjitesh në skenën e madhe për të interpretuar në ato 3 minuta këngën Zemrimi i një nate? Themi që nuk kam pasur kohë ta mendoj atë. Tani mbasi mbarova të gjitha angazhimet që kishin bënë me këngën, jam e bindur që do të shkoj mendja. Çdo sekond, themi. Ka momente që zgjohem dhe natën, shpeshherë, me idenë që zgjohem dhe më kujtoj skena. Edhe si ja bën për ta larguar. Edhe pastaj tham hiç hiç hiç. Ti largoze ma shumë e madhe do të jetë anglisht apo do të jetë shqip. Kështu do të vazhdoj vazhdo dilemë. Dilemë do të vazhdojmë nga ana tjetër ai momenti i çmendur në fillim të këngës ajo introja muzikore me kitarë që vjen pak më egër, a do të jetë as do të jetë pjesë e këngës ekskluzivisht çfarë mund të themi për shikuesit tan. Është një këngë që do të vi ëmbël për veshjen e publikut, dhe që mbart një mesazh shumë të përditshëm dhe mendoj shumë aktual sepse ne jemi shumë të zemëruar këtë ditë. Se është pikërisht me këtë, me zemërimin. Sepse ka zemërimin, sepse kjo këngë shtimin nga zemërimi. Çfarëdo gjë të ndodh darka, në dark, çfarëdo gjë të çfarëdo trazire të sjell darka, ngjesi vjen përsëri. Meqense e sapo kthyer edhe nga xhirimet, mund të themi që një pjesë janë realizuar në Tiranë, një pjesë tjetër në Divjak dhe në Kruj. Fondet ku xhiruam ishin të mrekullueshme. Janë respektuar idejë dhe mendimet e të gjithëve dhe mbi të gjitha ideja për të qenë unë. Në klip nuk doja të dilja ajo që si jam që njerëzit një të njësë me të më thonë që shive si duket këtu edhe shive si është atje. Plus që si që kam thënë për parë mendoj gjithë njëri ka originalitet brënda dhe duhet anëzjeri dhe ajo është ndryshja që si jelim. Më tregoj pak kërë si për atë momentin kërë shtërgove në flet. Pa diskutim që ka, jo në gjirime. Në gjirime unë kam bërë
hidhu, jam hedhur, kërce, kam kërcyer, kam bërë gjëra që nuk mendoja që i bëja, them drejtën, sepse njeriu duhet provojë, se nuk e di asnjëherë deri ku mund të shkojë. Çfarë provojë ndryshe? Po kam kërcyer biçikletës, i kam dhënë klipi, kam dhënë jetë normale, po nuk mendoj që do të kem klip. Ke kaluruar? Kam kaluruar. Kam vrapur aty, kam ecur. Kam qenë eksperiencë. Po, në një ditë zemërimin. E kam nxjerr zemërimin, jam zemëruar, kam shtrënguar në fulla shpeshherë. Kam interpretuar, kam aktruar. Po, arti nuk bëhet pa dashuri. Njëra nga ato. Dashuri të cilës formë? Dashuri të gjitha formave. Për shembull. Po, unë kam gjithmonë tjetër atje. Dirigjon. Si e kanë përjetuar familjarët tinë? Familja është një support shumë i madh për mua. Është gjithmonë aty për të më pritur. Halla ime, unë bërë një fes mbas shpimin që më kërëtët. Mbas fitores. Mbas fitores. Dhe halla ime më kështë shkuajtur diçka që ne, familje, jemi si pranvera dhe ti e dalën dyshja që të presim gjithmonë, kurdo që të duash të vish. Post festival, teksa të gjithë ishim bashkë ata që punuan për festivalin, gazetarët dhe këngëtarët, erë si ndërkohë që shkonte nga tavolina në tavolinë për të marrë një urim apo një gëzuar me kolegët e tjerë, një tavolinë, diku aty afër ku ishim edhe ne, arrinim të dallonim sytë për lotur të familjes tënde, dhe në tregoj pak si e përjetuan, sepse ato shihnin sytë për lotur. Serbi intervista, kujtojm që vërtet kam fituar. Se nga ritmi i punës nuk e kuptoj asnjëherë. Kam realizuar vërtet ëndrrën time, po jo vetëm vetes time. Duket se edhe familja ka dashur shumë fort. Me familjen, dhe unë i kam dhënë shpresë jo vetëm vetes, me këtë që i kam dhënë shpresë dhe motra vetëm mia. Po, sepse kanë ndjekur udhëtimin tim që kur kam qenë vogël dhe din shumë mirë të gjitha lotët që unë kam derdhur për të qenë aty, më saktë të gjithë punës që unë kam bërë për të qenë aty, unë e kam kërkuar skenën e festivalit gjithmonë. Rrugtimi im, mendimin e tyre, absolutisht shumë të madhe, të familjes time këtu, por edhe familjes time që është në Itali, sepse pa hallën time, që hallat e mia në Itali dhe hallën me të cilën unë jetoj në Itali, unë nuk do kisha arritur të studioj atje sepse Roma është një qytet shumë i shtrenjtë. Dhe rrugtimi, domethënë, i lodhshëm, mua më bëri të fitoj diçka. Dhe kjo ishte një shembull edhe për ata. Prandaj unë përlotem. Po na tregon për këtë ëndër kaq të madhe që të bën realitet, një ëndër kaq të bukur në stërtar të Hersit, ëndra të tjera që presin për të realizuar. Po tani oreksi vjen duke ngrën, kështu që nga. Jo, kjo fitim festival më bëri të shpresoj dhe të them që unë mund dhe mund bëj edhe gjërat të tjera. Dhe për momentin do doja shumë që në festival europian të shkonin gjërat mirë. Pse e thua me dyshim? Më trëm sepse do t'ja vija gjithmonë fajin vetes. Kjo më trëm. Në ato 3 minutë, ti do japësh maksimumin me Z? Me çdo gjë. Si të pritën me njerë pas fitores në festival, por nga ana tjetër, si e shohin Hersin gjithë kësaj periudhe, e shohin si personajin VIP po të konservatorit? Po në momentin e parë që unë kam fituar, drejtori konservatorit ka publikuar në Facebook një super status. Qëfar shkruante? Studentja jonë shqiptare ka fituar festivalin e këngës në Shqipëri dhe do përfaqësoj
Shqipërinë rrëson absolutisht po, sepse dhe kishe shkruar një gjë shumë të rëndësishme që do të profesoroj edhe një pjesë të konservatorit ton atje, dhe gjë shumë shumë reale sepse un kam 5 vite që rritem atje. Per guarir di tal pazzia, che pazzia. Bëja më shumë opera që unë ndroj shumë ta debutoj një ditë. Por shumë e vështirë vokalisht. Unë jam akoma e vogël për muzikën klasike. Domethënë, jam 24 vjeç, zëri im është akoma në evolucion. Kështu që kam akoma shumë për të mësuar. Opera, studimi i operës është çdo ditë fillon nga zero. Sikur nuk din asgjë. Këngëtari operistik lirik duhet të ketë një gjë më shumë se sa zëri. Domethënë, ka pjesën e interpretimit, sepse është aktor këngëtar. Unë personalisht e kam shumë të rëndësishme këtë pjesë. Nuk më pëlqen ta këndoj një arie, thjesht ta këndoj notat. Do të doja që ti hyja gjithmonë më thellë dhe gjithmonë kërkoj atë që nuk më jep partitura për shembull. Fatrasuar. Ndonjëherë jam ndjerë lëmë mbas dore. Ndonjëherë jam ndjerë lëmë mbas dore sepse ndoshta kam pretenduar shumë nga që fitova. Pasaj jam këthyrë me kam to, kam thëmë. Jo. Qëfar herësi do të vlerësot e mos shumë ti një karakteristik të saj së Brand Schmidt? Mendoj që kam karakter fleksibël deri tipu për gjërat. Dhe nuk shumë ditë më nga qënjet njërzore, nuk habitem nga tradhtia, sepse është një gjë njërzore, është një... Nuk them kur, sepse mund ta bëj dhe unë më të nesërme, nuk e di si vinë gjërat. Dhe mundoj mos paragjykoj kur i dëgjoj. Sepse më ka ndodhur që shpeshherë gjëra që unë i kam paragjykuar kur jam që më e vogël më ka ndodhur edhe mua, dhe që në momentin e parë që më ka ndodhur dhe kam ndier këtë gjë, unë e kam prerë me thik që unë kurma. Për çfarë të kanë paragjykuar? Po me siguri jam parëgjykuar për mënyrën se si unë rrinë jetën e përditshme, për shumë që kjo është vetëm gjë që më ngren nervat. Por më thonë, se nuk lyesh, se nuk rregullohesh, se nuk vesh taka, pse... Në urej, kur më thonë të gjë, sepse... Për çfarë do të shofësh taka tek unë, kur ti e di shumë mirë që unë jam 1.53 me mik? Po komplimenti me një atë që të ka ngritur humorin. Këta nuk e harroj. Më kanë thënë që kur kam kënduar në skenën e festivalit, ishte një vajzë e vogël, fizikisht jo e madhe, jo e bukur, por ka shprehur një brëndësi shumë të madhe shpirtërore në festival në skenë. Dhe kjo ka qenë, mendoj, kjo është komplimenti më i bukur që mund të më bëj.